Ti shoj, po ti shoj, asgjë më nuk undryshoj, tjerët po i fajsoj. Kur e kom fillu në fillim, kom thonë, pse i erdha bre, qa i bëna vitit. Ato më thonë ma një që se ke ditë, sfidën se... Ta shqyqy që se kom ditë se qa më prer. Jëmë pranu dhe me qenë një për 5 karakterëve kryesore në serialin Kërë Kajat Larë. Aktore për më pyta a që farë shenjë një horoskop, turqisht. Edhe se që më kishë lidhë mu në kry tavuk. Tavuk i thujnë pulles. Po më shikonë vazhdimisht, ta... Nuk po dukë është bre e poshtër, tha, shto live, sa që është po dukë është serial, atë. Po në kim pak ma favorit, për aktorëve tërcë. E përmendi me Mehmet Kosovën. E di që ma ka dhoni këshilë, ndo njëherë ti mundosh me bo qaqë shumë gjana, po nuk është koha jote, kështu që kura koha jote nuk ka asgjë që qka e ndojnë. Ishi përbi, dhe litu dhe gëzdi, shatarja ibe, i keri mi. S'folje ma, edhe dolla. Si vetë se rovë të dashurin.